kjo është shkolla Njazi Rexhepi në Sadovin të Çerkese. Përveç kësaj shkolle, edhe ajo në Trstenik, në Tebulde, edhe në Drobesh, në fillimet e procesit të votimit kanë pasur të lëshe me energjinë elektrike. Pra ka mungu energjia elektrike. Kemi kontaktuar me zyrtarët e Kecit, por edhe me ata të Komisionit Komunal të Zgjedhjeve. Islam Mema nga Komisioni Komunal i Zgjedhjeve na ka konfirmuar që në orën e parë diku rreth orës 7:30 deri në 8 kanë pasur mungesë të energjisë elektrike, por me ndërhyrjen e zyrtarëve të Kecit është rikthyer energjia elektrike dhe nuk kanë pasur telashe të tjera gjatë procesit të votimit. Margarita Rashiti, zëdhënëse e Kecit, ka konfirmuar që në Slatin, ku është qendra kryesore e energjisë elektrike, për këtë pjesë ka pasur një prishje për shkak të rrëzimit të një shtylle elektrike të tensionit të mesëm, por që është ndërhyrë dhe është rregulluar në afatin sa më të shpejt si pasoj problemi me energjinë elektrike. Nga menaxheri i qendrës në këtë shkollë na ka treguar që mungesë të energjisë elektrike kanë pasur deri diku rreth orës 8, pra në orën e parë të procesit të votimit.